Si duhet i përballoj? Berisha ç'duhet bënte në këtë rast? Me këto akuza që ka. Po si duhet? Në qoftë se do ju kërkonte si këshill. Tani, si? Në qoftë se do ju kërkonte Berisha një këshill, si të vepronte? Çfarë do e këshilloni? Këshill e kam dhënë me kohë. Kam dhënë tjetër. Ky libër, është përdorur në 2009. 12 vjet përpara. E këto gjëra, se tani s'kam kohë, s'dua të marrim në audiencë tani në këtë punë, të lezojmë se qa është thënë, qa si shtetë. Të gjitha janë të shkruara, të argumentuara, gabimet, shkeljet, të cilat kanë sjellë vërtet minimin e demokracisë. Jo, qartë, por në rast se tani, në këtë situatë, kur Berisha është palur person non grata, dhe do ju kërkonte një këshill se si të vepronte politikisht, çfarë do t'i jepni të këshill? Unë, po të këshilla, po të kërkonte, që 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 kërkonte, Nuk, nuk është momenti këtë për të cilën, sepse Berisha nuk ka dëgjuar atëherë kur ishte për dëgjuar, që dëgjoj tani. Nuk jo të dëgjoj tani. Tani aq më tepër që është futur në një betejë të madhe. Ka një ngjarje tjetër që është shumë e rëndësishme në këtë periudhë, që kemi kryetarin aktual të Partisë Demokratike, zotin Lulzim Basha, i cili në mënyrë gjithmonë më të qartë po shkëputet nga zoti Berisha. Në këtë përplasje, dhe këtu nuk dua një analizë tuaj, dua një opinion në lidhje me në këtë përplasje, i bën mirë Partisë Demokratike, e rifreskon Partinë Demokratike, apo e... Mos mi bëj të lutem shumë, mos mi bëj këto pyetje, se unë nuk mund të futem në punë të mbrëmshme të Partisë Demokratike. Jo, nuk po flasim për të futur këtu. Nuk është asë drejta ime, asë dëshira ime. Ajo partia do të bëjë, unë them që ka forcë, se ka shumënësi, është opozita. Është forësa kryesore opozitës. Edhe ne e dimë, në thëmë, që ne me opozitë të fortë, edhe e rabitë për majme. Jo me opozitë dobë kësë përse këpare.